Ndushnëllit në nëzën së dashër, jemi më bëndsa fizikis Nazipi Majkovsi, njësia për kitorë më simore është lojet e termometrave nga tema mësimit energjia nëzëtsis. Nëzën së dashër, tashme është thënë se një nuk mund të përcaktoj temperaturin e ndonjë trupi me ndimin e shqisave të ti me ndonjë siguri. Mirë po, kjo mund të arrit me ndimin e termometrave. Puna këtë këtyre instrumenteve bazohet në bëmimin e trupave gjatë nëzëhjesë. Eksistoj shumë loj termometrash, por më së shumë të përdoren, termometrat me mërkor ose zhiv dhe termometrat metalik. Nësës të dashur, termometri me mërkor se si qizë në figurën e thënë përbëdë për e gypit të qelë shtë ngushtë, në skajin e pështëm të të cilit gjendit një zgjërim rezervuari me mërkor. Në gjatë ndërtimit të termometrave, rezervuari dhe gypi bushen pjesërish me mërkor e pastaj nëzehen. Duke u bënuar, për shkak të nxehjes, merkuri e mbush tër gypin dhe me atë rast e çet tër ajrin nga ajo. Ather maja e gypit shkrihet dhe mbyllet. Duke ftohur niveli i merkurit në gyp zbret. Pasi merkuri të korret, e mbi të mbetet vakum termik. Të më thënë, hapsira për mbi i mërkur me avullin e raluar të Merkurit, pasi mërkurit si dhe qëto lëngë tjetër avullohet në qëfar do të temperaturit termometri me merkur, pasi merkuri bëmehet një trajsisht gjatë nëzihjes dhe të kurret një trajsisht gjatë ftohjes, lartësia është tyllës së merkurit në me termometr është në përpjestim të drejt me temperaturin e ti. Kjo do të thotë se, nëse temperatura merkurit në rezervuar është më e lartë, edhe shtylla e Merkurit do të jetë më e lartë dhe anasjeltas. Matësia temperaturës letëzohet drejtë për drejtë në shkallën e termometrit. Njësia e temperaturës përcaktorës si pas të ashtuquajturave termometrat dhe melor. Kur termometri vëhet në avullin e ujit që vlën në shtyllën standarte, 101.325 paskal, nivelli merkurit në rezervuar dhe të tregoj mirën nga temperaturat themelore, temperaturin e vlimit të ujit, si të shijet në figurën e dhanë. Nëse i njetit termometr vëhet në ujën që ngrin ose në akullin që shkrit si në figurën e dhënë, niveli i mërkurit do të zbresë deri në lartësinë e caktuar, e cila paraqet temperaturën e dytë themelore, temperaturën e ngrirjes së ujit, si shihet në figurë. Temperatura e vlimit të ujit në shtypjen standard fizikante suedes Celsiusi e ka shënuar me numrin 100. E temperaturin e ngrirës e ujit, dhe më than shkrirës e akullit, me 0 distancën për të cilën zhvendosit nivelli i merkurit në termometër në mes të këtyre dy termometrave, krahasus, a e ka ndarë në 100 pjesë të barabarta si të shirë në figurën e dhanë. Se cila pjesë para qëtë njësin e temperaturës e cila quët shkala cilëzjus. Një ndarje e këtil në termometër është e njërë me emrin shkala cilëzjusit. A mund të vazhdohet përbi 100°C dhe 90°C dhe në atë mënyrë mund të maten temperatura më të larta dhe më të ulta të këto. Temperatura mbi 0°C shënohet me shenjen plus e 90°C me shenjen minus. Me termometrin me merkur mund të maten temperaturat në intervalin prej minus 39°C dirë në 350°C, pasi Merkuri vlon në 357°C e ngrirjet në –39°C. Por matjen e temperaturave të olta në –39°C, përdorin termometrat me alkohol ose ndonjë tjetër që ka temperatur të olit të ngrirjes. Kështu për shembul, me termometrin me alkohol mund të matjen temperaturat edhe në –114°C e vlonë në plus 48 gradë Celsius. Por matjen e temperaturave të larta, për nbi plus 350 gradë Celsius, kryesish por termometrat metalik edhe për më të larta pirometrat. Në figurën e dhën A është paracitur termometri metalik, punën në parimin e shiritit bimetalik. Zakonisht, përdoret shiritit bimetalik prej qeliku dhe mesingo. Njëska i shiritit është përforcuar në vidhë, tjetëri është i lirë dhe në të gjendit të regusi. Gjatë në zehjes, me singu bëmehet më tepër si sa hekuri, duke vendosër të regusin ka shenja plus, me qërast a i të regon temperatur për kacën më të lartë. Kur shiriti ftohet, me singu bëmehet më tepër, duke është vendosër të regusin ka shenja minus, kështu që a i atëherë të regon temperatur më të olët, që të përfshi hapsir sa më të vogël, këto temperatura ndërtohen në trajt të shiritit bimetalik të lakuar në formën rëthore, si shiet në figurën bë. Termometri mjekësor Termometri mjekësor i paracitu në figurë, po ashtu është termometri me mërkor me të cilin matët temperatura në kofit e ndryshimit të temperaturës së trupit të njëriot. Pasi temperatura e organizmit plus 35°C gradë celsius, plus 42°C, Shkala e këti termometri është e tjilë, që me të mund të matë temperatura në atë nivel dhe ajo në saktësi deri në një thyje për 10 gradë Celsius. Në qatë matje temperaturës se trupit të njëriut, merkurin në rezervuar në zehet, bëmehet dhe kalon në për e gypit. Pas në tërprirjes të matjes, merkurin në rezervuar të kurët. Prandaj, shtyra e ti ndërprejet në pjesën e ngosht të gypit. Shtylla e Merkurit i cili mbetet në gyp të regon temperaturën më të lartë të organizmit të njeriut në qastin e matjes. Që të mund të matet përsëri me termometr, duhet shkundur shtyllën e Merkurit në rezervuar. Nëse temperatura e trupit është më e madhe me krasim me temperaturën e ajrit, të cilin e të regon termometri, atëherë trupi do japë të japë termometrit një pjesë të energjisë së vet të brendshme derisa të barazohen termo... temperaturat të tyre. Atër, termometri të regon temperaturën e trupit. Dësë të dashur, fejmë diri për vëmendjën të uaj, diri në takimin tonë të radhës, beshë më shëndet.